shkrimtari i madh Ismail Kadare ka qenë në Vlorë në një takim me të rinjt ku promovua libri Kohë për rrëfim, dialog me Alda Bardylin. Jeta e tij që nga fëmijëria deri te ngjarjet më të rëndësishme, rrëfete plot duke zbuluar detaje. Pavarësisht sistemit kur jetoi, ai zbuloi se shpesh ishte i shkëputur prej kohës së tij. Kam qenë një artist, mund të them kaqe, i lumtur. Po të më dëgjoj një njeri me një gjykim të thjesht, do thotë, no, pas ka qenë një nga ata që mbanin gjallë regjimin, i lumtur, si pas ka qenë i lumtur në kohë të pa lumtur, arti se pranon këtë gjë. Ma arti lindë në çdo lloj kohë, ai lind edhe në fatkeqësi. Unë kam qenë i lumtur kur kuptoja se kisha bërë art të vërtetë. I pyetur për letërsinë në kohë të ndryshme, Kadare u shpreh. Nuk mund të thuash kur ato frazat bëndjeleta që a se kohën në kohën tonë zbet art, dikur bëhet. Ato janë të gjitha dokra. Arti bëhet në çdo kohë. Edhe kur ai duket sikur po jep shpirt. Shtypja të merri gjithashtu është një ndjesi shumë e fortë, e cila mund ta stimuloj një vepër. Kërshëria të rinjve mbi dëshirën e tij për t'u arratisur nga komunizmi drejt lirisë zbuloi frikën e tij për familjen. Dilemat që ka torturuar dhjetra mijëra shqiptar gjatë gjithë shekujve, sidomos gjatë komunizmit. Çështja tiki apo mos tiki nga Shqipëria. Ka qenë vërtet, ku themi, ne e përdorim fjallën, ka qenë tragjike me shumë lehtësi, po ka qenë vërtet shumë tragjike kjo dilemë. Kush e paguan? Është i dërushme apo e pa dërushme pagesa? Jam këthyër mbrapsht gjithmonë nga një dilemë e pas gjithshme. Sa shtrenjtë do të paguaj? A do të duroj do të ndërgjegje i me këtë gjë? Në vitet 90 ajo nuk ishte artë të mamar atisje. Ishte gati një gjë legale, gati gjysmë legale. Në një rikëthim pas 20 vitesh në qytetin bregtetar, shkrimtari të regoj vizitat atje. Vlorë në gjej si një qytet që kam njohur në fëmini, në adoleshencë, qyteti shumë i dashur për letërsinë. Ne shkrimtarve në aftonte me shumë dashuri, sigurisht ishtë bërë shumë më i bukur si qytet. E ka ruajtur gjithë qka të mirë, e ka kultivuar gjithë qka të përjetëshme, dhe ne jemi çdo shkrimtar ishtë vërtet i lumtur kur gjenë këtu një dashuri të tillë për letërsinë, si askund gati. Libri Kohë për rrëfim, dialog me Alda Bardylin zbulon edhe anën e ndjeshme të shkrimtarit, si edhe dashuri të rinisë.